Kurti për elemron takime me opozitën për procesin e dialogut, Borrell dekaron se pa dialog nuk ka integrim në BEI. E biu letër kryekuvendarit Konjuca, e shqetësuar shumë me presionin e institucioneve dhe situatën RTK. Miliona euro do të paguhen për rrymën e shpenzuar në veri, opozita pret kërkim falje nga vetëvendosje për veprimet e njëjta. Ushtria e Kosovës ndihmon qytetarët në Dobrashes të Drenasit ngre urën e re pasi e vjetra u shem nga vërshimet. Kryeministri Albin Kurti në ditën e tretë të vizitës zyrtare në Bruxelles pati takime me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, përfaqësuesin e lartë të BE-s për politikë të jashtme me siguri Josep Borrell, presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, si dhe ishte në një sesion të Parlamentit Evropian. Në paraqitje para mediave me shefin e diplomacisë evropiane Josep Borrell, kryeministri Kurti theksoi se para qershorit nuk mund të fillojë dialogu mes Kosovës e Serbisë, nga se duhet fillimisht përgatitje dhe konsulta me partitë opozitare. Derisa shefi i diplomacisë evropiane Borrell tha se është në interes të Kosovës të përfshihet në procesin e dialogut. Ai nuk ka dhënë datë për fillimin e dialogut, por ka shtuar se do të ndodhë shumë shpejt. Në të gjitha takimet, kryeministri kërkoi liberalizimin e vizave. Dialogu mbi normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë do rinis në muajin qershor. Për këtë afat kohor u dakorduan shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë takimit të zhvilluar sot. Shefi ekzekutivit kosovar një ditë më herët kishte refuzuar propozimin e Borrellit për organizim të raundit të ri në nivelin më të lartë politik më 11 maj, por pranoi që të takoj presidentin sërb Aleksandar Vučić në qershor. Gjatë muajt maj, ne do të takohemi me partitë opozitare në Kosovë në mënyrë që të kemi edhe mendimet e tyre dhe të kemi një dialog me principe dhe të mirë përgatitur dhe nuk duam të bëjmë gabime, prandaj përgatitja e mirë do thotë që e marrim shumë seriozisht. Fillimisht, ne do të kemi këtë takimin e liderve të Ballkanit për ndihmën në këtë darkë pune. Dhe në muajin qershor diku mund të kemi fillimin e kapitullit të tjetër të dialogut me pranin edhe të ndërmjetësuesve të BE-s. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell porositi kosovarët se dialogu nuk ka alternativë dhe rrugtimi evropian varet ekskluzivisht nga arritja e marrëveshjes gjithëpërfshirëse mbi normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, sepse siç u shpreh ai, pas status ndërkombëtarisht të pranuar, nuk ka ardhmëri as perspektiva evropiane e vendit. Dialogu është se pari çështje me interes të Kosovës, është në interes edhe të Bashkimit Evropian, stabilizimi, paqja, prosperiteti në Ballkan, por është më shumë në interes të Kosovës që të përfshihet në këtë dialog. Dhe kjo nuk është që po bëjmë ndonjë nderë, por është jam unë që përmundohem që të ndihmoj. Në ditën e dytë të vizitës së parë zyrtare në Bruxelles, kryeministri Kurti u prit nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, si dhe komisari evropian për zgjerim Oliver Varhelyi. Nga të dy takimet dolën porositë domosdoshmërisë angazhimit në procesin e bisedave me Beogradin, që lehtësohen nga Bashkimi Evropian. Lufta kundër pandemisë COVID-19, ndihma evropiane në vaksina, si dhe nevoja që të përparohet në reformat e agjendës evropiane, gjithashtu trajtuan në bisedat e zhvilluara në selinë e Komisionit Evropian. Më herët gjatë ditës Albin Kurti vizitoi selinë e NATO-s, me çrast u takua me sekretarin e përgjithshëm Jens Stoltenberg. Kryeministri Kurti nënvizoi se shefi i Aleancës Veri Atlantike ia ka përcjellur qëndrimin se antarësimi i Kosovës në organizatën më të madhe ushtarake do e bëj rajonin por edhe Evropën shumë të sigurt. Nga ana e tij, shefi i NATO-s premtoi se misioni KFOR-it do vazhdoj të krijojë ambient të sigurt për të gjithë qytetarët e Kosovës, por edhe ai nënvizoi mbështetjen për vazhdimin e dialogut me Serbinë.
Kryeministri i Kosovës kthehet në Kryeqendrën Evropiane sërish më 18 maj, kur do organizohet një darkë pune me të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor, nikoqiritës së cilës do jetë Josep Borrell. Më vonë, Kryeministri Albin Kurti mbajti një fjalim në Komitetin për punë të jashtme të Parlamentit Evropian para eurodeputetëve, ku foli për parimet që duhet ndjekur në dialogun me Serbinë. Ai u përgjegj shumë pyetjeve të eurodeputetëve, kurse mes tjerash Kurti tha se Kosova ulet në tavolinën e bisedimeve si pal e barabart me Serbinë. Parimi i katërt, qytetarët duhet të jenë përfitues për fundimtar. Dialogu nuk mund të jetë për ruajtjen e karrierës së politikanëve në mandatet e tyre, por për të përmirësuar jetën e qytetarëve në terren. Kjo do të thotë që ne duhet të ofrojmë zgjidhje reale për problemet reale, siç është fati i personave të pagjetur, ku një tretë atyre nuk janë shqiptarë, pastaj ofrimi i ujësjellësit dhe energjisë elektrike të pandërprerë, ndërtimi rrugëve dhe urave për qëllime të përbashkëta. Ky është dialogu të cilin duam ta ndjekim dhe kjo është në pajtim me parimet evropiane të përfshirjes, bashkëjetesës, solidaritetit dhe drejtësisë. Duhet të adresojmë borxhin, suksesionin dhe reparacionet e luftës. Afërsisht 3 miliard në dëmtime, materialet dhe tjera, në pagesat e pensioneve, mbi 400 milion euro në kuptimin e keqpërdorimit të rrjetit të energjisë elektrike. Pronat e Kosovës në Serbi dhe Republika tjera, statusit të cilave nuk është zgjidhur ende, nuk është trajtuar. Reparacionet e luftës duhet të përfshijnë edhe garancitë e mospërsëritjes, restituimit dhe kompensimit. Këto janë gjërat për cilat duhet të flasim, të zgjidhim dhe qeveria jonë është për procesin e përkushtuar. Evropa i ka dhënë botës ka shumë, por ka mësuar edhe shumësinë për mes luftës dhe ndryqimit, represionit dhe revolucionit, dhe ka gjetur paqe vetëm me pranimin e realitetit dhe të vërtetës. Shikues të nderuar, menjëherë pas këtij edicioni lajmi është drejt për drejt nga Brukseli mund të ndiqni një intervistë të kryeministrit Kurti me gazetarët kosovar të akredituar në kryeqytetin e Bashkimit Evropian. Ndërkohë ushtruesi i detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxha i ka reaguar ashpër pas deklaratave të kryeministrit Kurti në Bruksel për rinisjen e dialogut pa vendosur reciprocitetin ndaj Serbisë siç kishte premtuar. Hoxha i ka shkruar në Facebook se me konfirmimin e tij Kurti sot e përmbysi gjithë trashëgiminë e tij politike kundër negociatave Kosovë-Serbi. Sipas tij, nga jo negociata, vetëvendosje, Kurti ra dakord në Bruksel që të hyjë në negociata për autonomi për serbët në Kosovë dhe ta zhbëjë planin e Atisarit që mundësoj pavarësinë e Republikës Kosovës. Hoxhaj po ashtu ka potencuar se PDK-ja si parti shtetëformuese do të kundërshtoj çdo ide që synon zhbërjen e shtetit Kosovës dhe përmbysjen e rendit kushtetues. Ndërsa ka thënë se në Bruksel duhet të ketë dialog vetëm për njohjen reciproke e asgjë tjetër. Për çështjen e dialogut u deklarua sot edhe LDK-ja në Prishtinë. Teuta Sahaxhian nga kjo parti tha se pala kosovare duhet të jetë e përgatitur mirë. Lidhja demokratike e Kosovës kërkoj që qeveria të jetë e përgatitur dhe të këtë çase serioze me parimet të qarta kërshi dialogut me Serbinë. Mendojmë që në parim pa tjetër duhet të jetë ruajtja e kushtetutshmërisë, ruajtja e sovranitetit, ruajtja e integritetit territorial të Republikës së Kosovës, duhet të jenë parimet bazë të pa negociueshme nga qeveria dhe nga institucionet. Sahaxhia ka komentuar letrat non paper duke deklaruar që institucionet e Kosovës duhet fuqishëm t'i kundërshtojnë këto letra. Në LDK mendojmë që këto non papers, të cilat po qarkullojnë kohëve të fundit, janë dokumente të cilat fuqishëm duhet të kundërshtohen, janë dokumente të cilat në thelb e rrezikojnë kushtetutshmërinë, shtetësinë e Kosovës dhe si të tilla, mendoj që nuk duhet të heshtet, por duhet të fuqishëm të kundërshtohen. Lidhur me refuzimin e Kurtit për të takuar me kryeministrin serb Aleksandar Vučić me 11 maj, ish diplomatia kosovare thotë se LDK nuk kërkon përshpejtim të procesit të dialogut, por çasje gjithpërfshirëse dhe me parimet të caktuara nga Kosova. Orientimi
Ndërkohë grupi për Ballkanin ka nënshkruar një memorandum mirëkuptimi me qeverinë e Kosovës dhe ambasadën e Norvegjisë për angazhimin e disa ekspertëve që do të ofrojnë mbështetje profesionale për procesin e dialogut. Ekspertët e angazhuar deri më tani janë Bernard Nikaj, Leon Malazogu, Robert Muharremi, Muhamet Mustafa, Veton Suroi dhe Blerim Shala. Ekspertët do të vinë në dispozicion të kryeministrit dhe kabinetit të tij dhe zëvendës kryeministrit për integrime evropiane, zhvillim dhe dialog. Sipas njoftimit të grupit për Ballkan, ekspertët e jashtëm nuk kanë rol udhëheqës dhe kontraktohen vetëm nga grupi për Ballkan me qëllim të ofrimit të mbështetjes për institucionet e Kosovës në zhvillimin e dialogut me Serbinë dhe bashkëpunimin politik. Presidenti Osmani ka pranuar telegramurimin nga lartmadhria e tij perandori Naruhito i Japonisë. Në telegram perandori i Japonisë përcolli urimet e përzemërta për presidentin Osmani për zgjedhjen e saj si presidente, duke i dëshiruar përparim popullit Kosovës. Presidenti Osmani tha se Kosova dhe Japonia ndajnë qëndrime dhe botëkuptime të njëjta për sfidat në arenën ndërkombëtare dhe se Kosova e konsideron Japoninë aleatin më të afërt në lindjen e largët. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Drejtori përgjithshëm i EBU-s Noel Curran i ka shkruar një letër kryetarit të Kuvendit të Kosovës Glaukon Juca duke shprehur shqetësimin për situatën dhe presionin mbi RTK-n. Këtë letër ja ka dërguar njëkohësisht edhe kryeministri Albin Kurti, kryetarës së Komisionit për Administratë Publike Duarsa Kica Xhelili, kryetarit të Komisionit për Buxhet Armand Muja dhe zyrtarëve të tjerë të Kuvendit të Kosovës. Në letrën e tij, Curran rikujton rëndësinë e funksionimit të RTK-s, financimin dhe mosndërhyrjen e politikës në mediumin publik. Janë shpreh shqetësimin e madh ndaj institucioneve të Kosovës për situatën dhe presionin mbi radiotelevizionin publik të Kosovës. Në letrën e gjatë drejtuar kryetarit të kuvendit, Glaukon Juca, e në përmjet ti të gjitha institucioneve relevante në Kosovë, Noel Curran, drejtor generali Unionit të Transmetuesve Publik Evropian, shkruan se IBU-ja kërkon mbështetje për të siguruar një kornizë të qëndrueshme ligjore dhe financiare për RTK-n, transmetuesin e vetëm publik kombëtar të Kosovës. Në letrën e tij, Curran është shprehur se është shqetësuese propozimi i raportimit tremujor në Parlament, i cili sipas EBU-s e ekspozon RTK-n drejt ndërhyrjeve të mundshme dhe të padrejta politike. Ai thot se IBU beson fuqishëm në llogaridhënie që përfaqëson një nga vlerat thelbësore të transmetuesve publik, ku praktika më e mirë ndërmjet antarëve të IBU-s në 56 vende tregon se çdo vit mekanizmat e raportimit përmbushin plotësisht kërkesat për zbulimin e shpenzimeve dhe përmbushjen e detyrave të organizatës. IBU kërkon ndërhyrje në kuvendit për zgjidhjen e çështjes së pronës, e cila sipas këtij mekanizmi të rëndësishëm evropian është jetike edhe në mbrojtjen e pavarësisë së saj institucionale si një institucion i rëndësishëm demokratik. Më tutje në letër ai rikujton se autonomia institucionale dhe financimi i duhur është sipas nenit 4 të ligjit të RTK-s në paragrafin 2, ku shkruan se kuvendi mbron autonominë institucionale dhe siguron financim adekuat për realizimin e misionit të shërbimit publik të RTK-s, të përcaktuar me këtë ligj dhe vetëm kështu mund të përmbushet misioni i transmetuesit publik në shoqëri. Drejtori Gjenerali IBU-s rikujton se pavarësia institucionale është një parakusht absolut për besimin e publikut në transmetuesin publik. Si pas ti, pavarësia është një nga parimet më të rëndësishme të ngulitura në demokracinë tonë, vlerat dhe standartet ndërkombëtare. Duke ju referuar neneve përkatëse të kushtetutës së Kosovës, Curran në emër të IBU-s tërheqë vëmendje në rekomendimin e Këshillit të Evropës, Komitetit të Ministrave, se pavarësia e transmetuesit publik duhet të garantohet me 2/3, shprehimisht në nivelin kombëtar me anë të një grupi rregullash që merren me të gjitha aspektet e funksionimit të tij. Dhe duhet të nënvizoj rëndësinë e sigurimit të respektimit të rrept të këtyre rregullave nga cilido person ose autoritet jashtëm i organizatave të transmetuesve publik. Unë gjithashtu kërkoj mbështetjen tuaj për përmirësimin e ligjit të RTK-s dhe krijimin e një ligji të qëndrueshëm dhe kornize financiare e cila do të mundësoj zhvillimin e transmetuesit publik të Kosovës.
Drejtori General i IBIU-s rikujton se financimi i duhur i transmetuesve publik është thelbësor për të mundësuar debatin pluralist në shoqëri dhe për të ndihmuar qytetarët të jenë të informuar. Ai përmend se gjatë pandemisë aktuale, RTK i ka dhënë rëndësi të madhe informacionit për qytetarët, përfshirë mësimin online dhe arktimin e tyre gjatë kohës e izolimit. Pa financim të duhur, transmetuesi publik nuk mund të përmbush detyrat e saj të gjëra për shoqërinë duke shërbyer pakicat dhe grupet me nevoja të veçanta, duke ju sill ngjarje të rëndësishme sportive dhe duke unifikuar kombin për rreth vlerave të përbashkëta, historisë, kulturës dhe talenteve krijuese. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës u bën thirrje parlamenteve të gjitha vendeve anëtare që të sigurojnë se transmetuesit publik kanë një mision të qartë dhe mundësi adekuate për financim afatgjat për përmbushjen e këtij misioni. Kreu i IBIU-s nënvizon se vetëm financimi adekuat dhe i qëndrueshëm do të mundësoj që transmetuesi publik mund të përmbush detyrat, pasi transmetuesit publik duhet të jenë një burim i rëndësishëm publik i informacionit të paanshëm dhe të mendimeve të ndryshme politike. Ata duhet të funksionojnë me standardet e larta editoriale të objektivitetit, drejtësisë dhe pavarësisë nga ndërhyrjet politike ose ekonomike. Llogaridhënia ndaj publikut për programet përfshirje një audiencë të gjerë me qasje të lirë në programet informuese, arsimore dhe kulturore, janë disa nga detyrat mes shumë të tjerash që drejtori generali IBIU-s i përmend që duhet t'i përmbush televizioni publik. Një problem tjetër që në këtë letër përmendet është zgjidhja e çështjes së pronës së RTK-s. Ne gjithashtu e kuptojmë se Agjencia Kosovare e Privatizimit po fillon një procedurë për të privatizuar ndërtesën ku është vendosur RTK. Sipas nenit 6 të ligjit të RTK-s, çështjet pronësore të RTK-s rregullohen me një vendim të veçantë të Kuvendit të Kosovës në përputhje me legjislacionin në fuqi. Kjo çështje e pronës mbetet e pasgjidhur që nga miratimi i ligjit në vitin 2012. Prandaj drejtori general i IBIU-s nxit kuvendin të gjejë një zgjidhje që do t'i mundësojë RTK-s të vazhdojë punën e saj në interes të qytetarëve dhe të mos minohet ky zhvillim i ri. Noel Kurën beson se ky do të jetë një hap i guximshëm përpara në negociatat për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Në përfundim të letrës, drejtori general i IBIU-s rikujton se Unioni i Transmetuesve Publik Evropian është duke diskutuar rregullisht me Komisionin Evropian mbi situatën e transmetuesit publik të Kosovës në kuadër të kornizës së bisedimeve konsultuese për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Vazhdojmë atë, kanë vazhduar edhe sot reagimet për pagesën e milionave për rrymën e shpenzuar në veri të vendit. Opozita ja ka kujtuar vetëvendosje se pikrisht për këtë çështje disa herë thirrën interpelanca e reaguan në forma të ndryshme ndaj qeverive të kaluara. Miliona euro do të paguhen sërish për rrymën e shpenzuar në veri të vendit, por vetëvendosje si parti në pushtet mohon që ato do të paguhen nga qeveria. Shuma prej 11 milionësh, sipas Mimoza Kusarit, nuk është e saktë siç ka dalë në media. Kan mundësinë që ose të kryen, do më thënë, pagesa nga mjetët të cilat kosti i ka të mbledhura si rjedhoj e operacioneve gjithsesht aktivitetit që e bën, apo kanë mundësi që të kthejnë me rrymë. Për pagesën e këtyre mjetëve, reagimet ishin të ashpra, madje partia më e madhe opozitare, PDK-ja tha se qeveria Kurti 1 e Kurti 2 brenda 2 vitesh, ndajnë rreth 21 milion euro për strukturat në veri, derisa pensionistët u sankcionuan me heqje të shtesave. Reagime pati edhe nga LDK-ja. Po nuk mund të nisi përgjigjen pa u kujtu në kohën kur qeveria Kurti ka kundështu gjdo gjë, qka do që ka qenë në kuvendin e Kosovës, ata e kanë kundështuar. Ndërku, Haki Shatri, dikur ministri financave, thotë se do t'ishte e drejtë që vetëvendosje të dilte të kërkon të palje se po vepron njësoj si kur qeverit e kaluara. Më thonë, o njerës, na falni, në të kaliumen kemi qenë opozitë, edhe kemi luftu me çdo kusht për vota, edhe kemi bo çak në ka orë ndore kundër shtetit tonë, për me fitu simpatin e do njerëzve të pa informun për me marë votat. Tash jemi orë pushtet, nuk ka ka ashtu, asim më kërku falje publike. Si pas Shatrit, kjo situatë mund të ndryshonte sikur të zgjidhej bordi i ZRE-s që do të kishte mundësi të licensonte kompaninë që do t'i faturonte shpenzimet e rrymës në veri, e për këtë fajtor e lë Kurtin.
qeveria kurti, që ka bon, në vend që mi mora ta persona, me jemnu, me kompletu bordin e regulatorit, edhe mrena ditve, me akreditu atë kompani, edhe me a fillu punën me fakturem, ata e kanë anullu atë procedur, edhe e kanë njës një procedur tre, që tash do të zhjotë është pon një konkursi ri, dhe i tregurtohen tjertë, të intervistohen. Kosova, si pjesë e rjetit të operatorve të transmisionit të energjisë të Evropës kontinentale, Shatri thot se ka obligim të furnizoj gjithë popullsin me rrymë. Para dy vitesh, Kosova kishte krijuar një zhbalans në nivel të Evropës duke ndruar orën evropiane si rjedhoj e mos barazimit të energjisë me konsumin në veri. Fondacioni Millenniumit të Kosovës lansoi aktivitetin më të madh që fokusohet në përmirësimin e eficiencës së energjisë së shtëpive dhe ndërtesave banesore në Kosovë. Projekti është investim prej 20.6 milion dollarësh, implementuar nga programi i Pragut. Marrëveshje kjo arritur midis korporatës së sfidave të mijëvjeçarit dhe Kosovës. Mes të pranishme ishin edhe ambasadori SBA-s Filip Kosnet, kryetari Prizrenit Mytaheras Kuka, drejtoresha MCC-s për Kosovë Sara Olmsted dhe drejtori ekzekutiv i MFIK-s Petrit Selimi. Ata lansuan projektin për shtëpinë e parë që do të rinovojnë në komunën e Prizrenit e që shtëpia e Murtezan Bajramit, e ndërtuar në vitin 1985. Ambasadori Kosnet theksoi urgjencën për të vepruar më fuqishëm në lidhje me klimën dhe përpjekjet e qeverisë së SBA-s për të trajtuar ndryshimet klimatike dhe zotimin për të pasur një sektor të energjisë pa karbon deri në vitin 2035. Dëmet që kanë shkaktuar vërshimet në muajin shkurt po sanohen ngadalë. Kontribut po jep edhe Forca e Sigurisë së Kosovës. Banorët e fshatit Dobrashevës të Drenasit së shpejti do të bëhen me urë fal ndihmës së ushtrisë së Kosovës. Mbi këtë urë kalojnë banorët e fshatit Dobrashevës të Drenasit. Ajo kishte mbetur kështu e rënuar që nga vërshimet e fundit në shkurt të këtij viti, por një urë tjetër mobile ndërtuar nga ushtarët e FCK-s është në prag të përfundimit. I pranishëm ishte edhe general brigade Enver Cikaqi, i cili u njoftua për punën 10 ditore që është bërë këtu. E përën aktivitetit pe i docet në mejtën katën deri me sot që ka ndodhë. Pe i ditë të sport që e bëtë citokimi, e bo ngritja e kompit deri sot kër është bërë përfundimi i urës komplet. Ura 36 metra e gjatë do të shërbej për qarkullim më të lehtë të banorve, për shka general Cikaqi i përgëzoi ushtarët e FCK-s për punën që kanë bërë. Kjo ndihmon jo vetëm këtë rast kryetarin e komunës, komunën, qytetarët e kësaj këtij vendi e këtyre fshatrave, po pa dyshim edhe tregon edhe gatishmërinë e forcës së sigurisë, por edhe të regjimentit të gjenjes këtë rast, se ne kemi kapacitete profesionale për të dalë ndihmë qytetarëve tanë. Kryetari Drenasit Ramiz Ladrovci, duke falendëruar FSK-n, tha se kjo urë e lehtëson jetën e banorëve në këtë komunë, derisa komuna pritet ta ndërtojë urën e re deri në fund të vitit. Jam shumë i bindur që rënë në vitit do ta përfundojmë urën sepse ka nevojë për komunitetin, po edhe shpejtësia punës tonë do të jetë shumë e madhe. Krejt kjo punë është bërë në udhëheqjen e Togerës Albana Gërguri. Me ndihmën e ekipës gjenjere kemi arritur që të punojmë një punë të shkëlqyerë cila është edhe në shërbim të qytetarëve të Drenasit. Jemi shumë të kënaqur që kemi arritur të ndihmojmë dhe të realizojmë këtë detyrë. Ura është gati e përfunduar dhe do të jetë në shërbim të qytetarëve. Për punën profesionale që 19 ushtar të regjimentit të gjendjes kanë bërë, general Cikaqi nderoi edhe me një monedhë. Sot gjatë ditës është lansuar platforma Bëhu Zërim, e cila do të shërbej si pikë referimi në përfaqësimin e interesave të mbjeturve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Të pranishmit në këtë tryezë thanë se duhet të punohet për të thyer tabun për të rrëfyer dhunën seksuale. Nënshkrimi po bëhet për platformën e cila synon dokumentimin e rasteve të dhunës seksuale gjatë luftës.
e quajtur Bëhu Zëri Im. Platforma do të shërbej si pik referimi në përfaqësimin e interesave të të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë dhe në fuqizimin e tyre edhe në nivel ndërkombëtar. Ne, si katër organizata të licencuara me resurse profesionale të dëshmuara, mendojmë që përmes kësaj platforme edhe më tej ta fuqizojmë zërin e viktimave, po përtej kësaj të lidhemi ngusht me dokumentimin e këtyre krimeve. Si që dini, tani më është një platformë e cila është duke u grumbulluar me dhëna të cilat kanë të bëjnë me krimet e dhunimit gjatë luftës. I mbjetuara e dhunës seksuale Vasfije Krasniqi, tashmë deputete, tha se duhet të punohet për ta thyer tabun dhe për të rrëfyer dhunën seksuale. Duhet punohet ma shumë së bashku për me thyr stigmen, se unë e di sa është e vështirë të thesh një stigmë, një tabu se që është në Kosovë të falsh për dhunën seksuale, këse dim se shoqërinë se kemi. Bëhu Zëri Im për 3 vitet në vazhdim do t'i dokumentoj edhe 2000 raset të tjera. Edward Lester nga ambasadën e Mbretërisë së Bashkuar tha se kjo platformë do të jetë zë i fuqishëm. Është me rëndësi të ndërtohet një ardhme më e mirë për Kosovën dhe të mbijetuarit e dhunës seksuale. Deputetja e PDK-s Eliza Hoxha tha se duhet të punohet në dy gjëra për viktimat e dhunës seksuale. E para me familjen që u përmend dhe me të mbijetuarat, por e dyta është shoqëria. Dhe ne kemi mbet mrapa ose vonë në zërin tonë. Bazuar në deklaratat e zyrtarve të institucioneve të Kosovës gjatë luftës së fundit, ka ndodhur rreth 20.000 raste të abuzimit seksual. Avokati i popullit ka bërë përgjegjës shtetin për vrasjen e dy fish që ndodhi më 14 mars në Prishtinë. Mos reagimi si duhet i institucioneve përkatëse, edhe pse viktima e kishte paralajmëruar rastin, ka bërë që burri ta vrasë gruan e më pas edhe vetën. Muaj më parë, Prishtina u trondit kur në lagjen e Mshirë një burrë vrau gruan e më pas edhe vetën. Në këtë vend, në muajin mars të këtij viti, një burrë vrau gruan e më pas edhe vetën. Një muaj pas, avokati i popullit për këtë ngjarje përgjegjësinë ja ka vënë shtetit. Ngjarja e rëndë ndodhi më 14 mars të këtij viti. Tani për këtë ngjarje tragjike, avokati i popullit ka publikuar një raport. Në të theksohet se autoritetet përgjegjëse të shtetit nuk e kishin vlerësuar mjaftueshëm rrezikun, pavarësisht faktit se viktima e kishte denoncuar atë. Raporti analizon zbatimin e dispozitave kushtetuese, instrumenteve ndërkombëtare të drejtave të njeriut, ligjeve, politikave dhe strategjive kundër dhunës në familje. Dokumenti gjen po ashtu se procedurat standarde të veprimit për mbrojtje nga dhuna në familje në Kosovë në këtë rast nuk janë respektuar. Për këtë çështje, avokati i popullit me dyer të mbyllura raportoi edhe në Komisionin për të Drejtat e Njeriut. Ky raport po ashtu rekomandon autoritetet përgjegjëse për hapat që duhet të ndërmerren. Bashkëshortët 44 vjeçar, sipas fëqinjeve të cilët nuk kanë pranuar të flasin para kamerës, kanë thënë se çifti kishin pasur probleme edhe më herët, e që të njëjtit ishin në procedura të divorcit. Instituti i Kosovës për Shëndetësi Publike kanë njoftuar se 9 persona kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit nga virusi SARS-CoV-2. Ndërkohë janë regjistruar 269 raste të reja të infektimeve dhe 449 pacientë janë shëruar. Numri i rasteve aktive në vend ka rënë 9296. E ata që e kanë marrë dozën e parë të vaksinës në qershor pritet ta marrin dozën e dytë. Por edhe një dozë vetme e vaksinës fillon të krijoj imunitet 3 javë pas marrjes së saj. Sidoqoftë, kjo nuk do thotë që ata që e kanë marrë dozën e parë nuk duhet të mbesin pa e marrë dozën e dytë pasi sipas imunologëve vaksinimi është tetë i rëndësishëm. Të gjithë ata që tashmë kanë marrë dozat e para të vaksinës AstraZeneca, presin që të fillojnë të krijojnë imunitet pas marrjes së saj. Kështu tha imunologu Enis Halimi, sipas të cilit vaksinimi është mjaft i dobishëm. Të virus i ri edhe përgjithsisht me sjellje atipike, edhe brenda për brenda familjes tij pra të koronavirusëve. Megjithatë, supozohet që përgjithsisht sipas evidencave edhe të virusëve të tjerë në mënyrën e sjelljes në kuptim të imunologjik do të pas një 2 deri në 3 javë
fillon prodhimi i antitrupave. Imunologu Hakif Hoxha tregon se të gjithë ata që vaksinohen dhe e kalojnë këtë virus, mbrojtja do të jetë e përjetshme, pasi përveç antitrupave, organizmi prodhon edhe disa qeliza të cilat e mbajnë mend një virus deri në 20 vjet. Virusin dieton, dile do të paraqitet problem, pse po tham që do të bashkëtojmë të spersat jemi gjallë për shkak se është shumë mutant. Mutant do me thonë virusin ndryshon shumë. E për atë me qenë se virusin po ndryshon, një nuk mundë me virusin ne nuk do të mund ta eradikojnë, si që dhemë na, ta zhdukin, ta shrenjosin, si që kemi zhduk virusin e varioles. I vetë një virus që është zhduk dheri tash në mjekësi. Prandaj, mirë po, pandemija do të ndalet. Vaksinimi do të bënë që pandemija të ndalet. Imunologu Hoxha tha që fillimisht është dashur të vaksinohen personat që ende nuk e kanë kaluar virusin, pasi të tjerët që janë përballur me COVID-19 tashmë kanë krijuar antitrupa. Autoritetet e Kosovës kanë realizuar gërmimin varrezat e muslimanëve në veri të Mitrovicës. Sipas burimeve të RTK-s, këto gërmime kanë rezultuar pa mbetje mortore. Gërmimet janë realizuar si rezultati deklarimeve të disa dëshmitarve në ndyshimin se në këto varreza ishin varrosur trupat të vrarëve gjatë luftës së fundit në Kosovë. Në këtë lokacion, në vitin e kaluar ishin gjetur mbetje mortore të cilat dyshohet se i takojnë kësaj lufte. E sot në moshën 83 vjeçë ka vdekur Elfie Halilaj nga fshati Tërdevci Drenasit. E ndjera ishte bashorte e dëshmorit Daud Halilaj dhe nëna e dy djemve dëshmor Besim e Alban Halilaj. Varrimi i së ndjerës bëhet nesër në varrezat e fshatit Tërdevcë në orën 15. Këtu kemi përfunduar, ju falenderoj vëmendje, miru pafshim.